Po, as i gjë. Ndërkohë as i lloj ndime. As i lloj. Atëherë duhet të them dy fjalë për rastin tënd dhe mira raste si rasti yt. Gjëja e parë që do bëjmë është rivlerësimi objektiv i dëmit. Rofsh, faleminderit. Sepse këta e kanë harxhuar gjithë të kohë duke luajtur me vlerësime fiktive. DS1-shin e kanë bërë DS5, DS5-n e kanë bërë DS1, lojra, nepotizëm, korrupsion. Gjëja e parë që do bëjmë është vlerësimi dhe rivlerësimi objektiv i dëmit. Dhe nuk do vënojmë asnjë minutë për të bërë shpërndarjen e parave direkt familjeve që janë dëmtuar shtëpitë dhe për të nisur ndërtimin e banesave shumëkatshe në qytete ku janë dëmtuar me fondet tona dhe me fondet e Bashkimit Evropian. Pra ju siguroj që 25 prilli dhe vota për Partinë Demokratike për numrin 9 do të jetë një votë për verifikimin e drejtë dhe riverifikimin e dëmeve që ka shkaktuar tërmeti dhe për shpejtimin e menjëhershëm procesit të rindërtimit të shtëpive tuaja. Shumë faleminderit. I lutem Zotit që më fali nga korona, që të shof juve kryeministër. Faleminderit nga zemra. Si e kalove? Se kalova qeshtu vdek nga e pahongër, mja se po këshu bere qaves që së shtrova në spital, me që unë në azuri familjarisht, shpenzum qime dhe i qik në siklet. Me siguri, si gjdo familje tjetër, s'keni marë as i lek rimbursim për i lashtë dhe për shpenzime. Jo. Isha, pare se të vija këtu, po ecja dhe po takoja njërës të ndryshem, po futesha dhe në për bizneset ndryshme. U futa një farmaci. Dhe atë që thashe ty, duhet të ta them dhe ty. Shpenzimet që familjet shqiptare kanë bërë për të kuruar vetë në shpi nga korona, i kanë shkatruar ekonomikisht. Pra ndaj një nga gjërat që ne do të bëjmë, qeveria jonë do të bëjë, dhe ka filluar puna që sot, do të hartojmë një paket ndime ekonomike për gjitha të familje që kanë shpenzuar qimet e kokës, janë futur edhe në borgjë për të kuruar nga korona. Ta kanë premtu një rimbursim modest, 4 muaj pasi ne paraqetim një plan për rimbursimin e gjithë shpenzimeve të atyre që janë smurë me korona. Këta me letra kaluan gjoja një farë rimbursimi që është asgjë dhe që e kanë marrë shumë pak njerëz. Ndërkohë që numri familjeve që kanë shpenzuar miliona për të kuruar është shumë i madh. Është një peshë e jashtëzakonshme në buxhetet familjare. Shumica e rasteve janë zhytë në borxh. Po shëndeti është mbi të gjitha, s'ke çfarë të bësh. Vetëm vitamina dhe si adel. Marr pikrisht, vetëm vitamina dhe si adel. Po ata që paguajnë oksigjenin, skanerin, bëjnë analiza, disa analiza. Për një çift prej dy vetash, të moshuarish, i takova para disa ditësh, më thanë kemi harxhuar 2 milion e gjys lek dhjetra, vetëm dy veta. Gjithanë e privati. Prandaj po ju them që një nga hapat e parë që do të bëjmë është hartimi një pakete financiare për dëmshpërblyer financiarisht mijëra familje shqiptare që janë detyruar të futen në borx për të kuruar të afërmit e tyre të smurë nga korona. Rafsh, rafsh. Tani, fytyra e shtetit tregon fytyrën e qeverisë. E vërtetë. Dhe fytyra e qeverisë dhe fytyra e kryeministrit është edhe ajo që ju tregon fytyrën e shtetit. Trajtimi me arrogancë dhe përbuzje i bashkëpunëtorëve, i administratës, i qytetarëve ka qenë tipar i këtij kryeministrinike dhe i kësaj qeverisje. Administrata është degraduar dhe degeneruar në një pikë pa imagjinueshme. Unë e di që ka shumë në administratë të cilët duan të shërbejnë, por që e gjenë pa mundur të shërbejnë me këtë kryeministër dhe me këtë qeveri. Atyri ju drejtohem dhe ju them që 25 prilli është dita për të ndarë nga vargojnë që ju detyrojnë të ulin kokën, që ju detyrojnë të shkelin mbi etikën dhe moralin tuaj për të mbajtur një vend pune për të siguruar bukën e fëmijëve. Administrata publike duhet të jetë krenaria e shoqërisë. Ndaj të gjithë ata që duan të shërbejnë me nder dhe dinjitet, që kanë aftësitë, kanë përgatitjen dhe kanë përkushtimin për të zbatuar ligjin dhe për të shërbyer qytetarëve, me 25 prill do të çlirohen duke votuar për Partinë Demokratike. Sikundër, duhet ju them ju personalisht dhe të reja veterinëve të tjerë, që ju më thatë kemi 3 diploma,
Kam takuar një vajzë, kishte dy diploma dhe rindet dera një dyqani bosh në qendër të Lezhës, që Shqipëria nuk e ka luksin që u lërë pa punë. Që administrata publike nuk e ka luksin që të shërbehet nga njerëz që kanë mendjen si të mbushin xhepat e tyre e si të degenerojnë qytetarët, kur në fakt ka një gjeneratë re të mirë përgatitur, të gatshme, të përkushtuar, të pastër, pra të ndershme, ndaj dhe prioritet i rekrutimit në administratë do të jetë që të cilëdhin pikërisht bijtë dhe bijat të shqiptarëve që duan dhe do të shërbejnë vendit tyre dhe qytetarëve tyre duke zbatuar ligjin. Në këtë mënyrë do të arrim edhe një kriter për të afruar me Europën. Se ju e dini që garancia e vetme që të përmirësohet jeta në Shqipëri është të bëhemi anëtarë të Bashkimit Evropian. Dhe një nga kriteret kryesore është kemi një administratë publike profesionale. Pra për fat mirë Shqipërisë i ka trokitur në derë fati, i ka ardhur një brez i ri, i cili është i përgatitur, i cili nuk i mungon përgatitja profesionale, nuk i mungon dashuria për vendin, dashuria për familjen, dhe që janë të gatshëm të marrin përsipër barrën e përgjegjësisë dhe të shërbimit publik. Në qeverisën tonë ne do t'i japim dyert për të rinjtë e mirë përgatitur dhe më të mirët do t'i nxisim, do t'i motivojmë që të shërbejnë administratën publike, sepse nga kjo do të përfitojnë jo vetëm ata, por dhe njerëzit që duan që kur shkojnë institucione, ta gjejnë derën e hapur, të gjejnë njerëz të administratës që janë që i presin me një buzëqeshje, me pozitivitet dhe mbi gjitha i presin me përgatitjen e duhur për t'ju shërbyer, për t'ju dhënë të drejtën që ju takon me ligj. Zoti Basha, jam invalide e grupit dytë prej 6 vitesh. Unë doja të dija cili është programi juaj për pagat e invalidëve, sepse me pagat që marrim ne invalidët e grupit dytë, unë mund të them që jo që nuk mund të jetojmë dot, por as nuk mund është e pamundur të blejmë edhe medikamentet që ne na japin mjekët. Doja të dija kush është programi i qeverisë suaj për këtë çështje. Rimbursimi sipas diagnozës është hapi parë që do të hedhim në raport me pacientin shqiptar. Dhe kjo do të mundsojë që mbi 95% e medikamenteve që marrin të gjithë pacientët duke përfshirë personat me statusin e invaliditetit mos nxjerrin para nga xhepi, por të rimbursohen nga fondet e sigurimeve shëndetësore dhe nga fondet e shtetit shqiptar. Ndërkohë, në bashkëpunim me organizatat e personave me aftësitë kufizuara, ku përfshihen dhe shoqatat e invalidëve, invalidëve të punës dhe invalidëve të tjerë, kemi hartuar një memorandum bashkëpunimi që do të mundësoj dy fishimin dhe tre fishimin madje të fondeve në ndihmë të personave me aftësitë kufizuara dhe të invalidëve. Duke vënë bashkë fondet e shtetit shqiptar, fondet e shoqatave dhe organizatave jo qeveritare të huaja dhe fondet që do të përfitojmë nga bashkimi Europian, por që do të administrohen me transparencë dhe në bashkëpunim me këto shoqata, me këto organizata, siç ndodh në vendet e bashkimit Europian. Ajo që ndodhi në vitin 2014 ishte e kundërta. U centralizua vendimarrja në duart e ministrisë së kujdesit social, u centralizua gjithçka në duart e një apo dy personave, dhe si rezultat, me këto fonde është bërë një korrupsion i jashtëzakonshëm dhe vuajtjet i keni ju në shpinë. Ju që keni nevojë për ndihmë, nuk e merrni atë ndihmë. Parat zhduken, përpihen me projekte fantazëm dhe përfundojnë në xhepat e pushtetarëve të korruptuar. Këtë angazhim për cilë këtë praktikë europiane të administrimit edhe të fondeve tona, edhe të fondeve të bashkimit europian, edhe të fondeve të organizatave jo qeveritare në ndihmë të invalidëve, ne nuk e kemi thjesht në plan, por e kemi bërë edhe në formën e një marrëveshje me shkrim dhe të nënshkruar nga unë në emër të Partisë Demokratike dhe qeverisë së ardhshme dhe nga përfaqësuesit e shoqatave që mbrojnë interesat tuaja. Dhe do të filloj të zbatoj